teksa të të gjithë ne, COVID-19, ka ndryshuar jetën tonë përditshme, krahas kujdesit apo karantinimit në shtëpi, por dhe mes frikës nga ky rrezik që tashmë ka kapluar gjithë botën. Por ne, nuk duhet harrojmë që edhe mes kësaj lufte me një armik të padukshëm, ka ende shpresë. Janë pikrisht jetët të cilat sapo kanë çelur, bebet që sapo kanë ardhur në jetë, të cilët na tregojnë se jeta do ja dalë përballë këtij virusi. Vetëm në maternitetin e Firit, për periudhën mars deri në 10 prill, kanë lindur 122 foshnjë dhe gjatë këtyre lindjeve nuk është regjistruar asnjë problem. Këto e pohon edhe në drejtori i Spitalit të Firit, Ramadan Çepele. Në muajin mars, në qytetin e Firit në maternitet kanë lindur 87 beba dhe në muajin prill 35. Të gjithë fëmijët gëzojnë shëndet të plotë. Nuk ka patur asnjë vdekje të lind të rreth lindshmërisë. Fatmirësisht, të gjitha rinë që kanë qenë tek ne nuk kanë patur probleme. Fatmirësisht, COVID-19 është e konfirmuar që nuk transmetohet nga nënat e fëmijëve gjatë shtatzënisë. Gjithashtu gratë shtatzëna janë më imune kundrejt koronavirusit, por kjo nuk do të thotë që nuk duhet të respektojnë masat.